Përshëndetje të nderuar miq, mirë se jemi edhe sot në takimin e fundit të kësaj jave. Është e shtunë, data 25 shkurt 2023, do të jemi bashkë edhe sot në Ora News, në programin e përditshëm Ora Juaj, nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9, edhe për sot në këtë ditë të shtunë, java kaloi shpejt dhe ne jemi në takimin e fundit. Ora 7:01 minutë, këto minuta të parë do të informojmë me lajmet nga vendi, rajoni dhe bota në Ora News.tv, por shohim pak dhe shtypin ndërkombëtar. Policia e shtetit udhtoni me kujdes gjatë fundjavave, do të shtojmë radarët dhe kontrollet në rrugë. Strazimiri Lindroshi guxoi dhe publikoi shantazhin. Edi Gonigal e Men Gonigal mbroi njëri tjetrin me gjobë. Qeni gjobaxhi i radhës nisi të le, çfarë lidhje ka i me Akshin dhe dosjen që shkojnë në spak. Policia ngrihet në këmbë pas sherrit të vajzave, identifikon 4 vajza që urrahën dhe djalin që filmoi. Rama për Ukrainën, Rusia nuk mund ta fitojë luftën, loja me bomba atomike është turp. Tragjedi lagje të vdekura, nuk kishte këmbë njeriu, gura tregon vizitën në zonën ku ra tërmeti. Digjet kabina elektrike në 10 korrikut të Vlorës, në zona zhytet në errësirë. Gjykata rrezon pretendimet e Mirel Mërtirit kundër birë në Albania. Ambasadori i Ukrainës flet për anije ruse në Durrës, rasti i veçantë Shqipëria në mbështetjen tonë. Ambasadori i Ukrainës kërcënimi i bërthamori Putinit retorik përpjekje për të ndikuar te bisedimet. Ambasadori i Ukrainës për Ora News, Putini mendoi se na mund. Për 3 ditë por Ukraina rezistoi fort. Ekstradimi dritan shkëmbit, nisi në procedura spak 20 ditë kohë për të plotësuar dosjen. Sherri dhunshëm mes vajzave, policia identifikon 5 të mitur, merë në pyetje me prindërit. Pas një ndjekje nga policia, kapet i riu që plagosi me thik një burë në Vlorë. Çështja paplekaj, arestohet njëri nga dëshmitarët, dha dëshmitë rremen në efekt alkoholi. Rasti e Brinxhuanit, policët nuk do të arestohen, avokatët përgjesit të dënohen. Një shekull KMSH, ekspozit me dokumente në 100 vjetorin e themelimit të komitetit musliman. Lotë madhe për Ukrainën, dëshmendosurit të sulmeve ruse do të rikthehemi në vendin tonë. Çmimet uritën me 7.1% në stat, ushqimet dhe pijet jo alkoolike me shtrëndimin më të lartë. Anatlisje nga aferi, historia e jeta vdekje e Beqir Patkos. Zbardhe dosja si gënjyen babai dhe nëna për vrasjen e djalit, zbulimi vrasjes pas 8 plagëve në kokë. Të gjithë për patent para marsit, interesi lartë për kursin e makinës për para çmimit 85.000 lekë. Pamje të rënda, vajzat e një shkolle 9-vjeçare shkelmojnë dhe kapin për flokësh njëra tjetrën. Mbyllet gjykata e Laçit, 1600 çështje do të transferohen në Lezhë, paralajmërohet kaos dhe vonesa në drejtësi. Përkeqësohet moti gjatë fundjavës, drejtoria përgjithshme detare lajmëron portet. Një vit betej, softa rezistenca e pashembull, Zelenski tregua se lufta në Ukrainë do të zgjas. Ani edhe NATO-s me mision çminuan zonën e Porto Romanos. Polici që u bë blegtor, Bedrit Opuzi, u përjashtua pas 14 vitesh në polici, ndërtova fermën time, jam kënaqur. U gjeti pa jetë në Bërxull, policia zbardh vdekjen e 48-vjeçarit, u vdish nga mbidoza në pranga shoku që ishte me të. Ardan Fuga konfirmon kandidaturën për kryetar të Akademisë së Shkencave, ja 3 objektivat që si brakti sigur. Aksident në Lezhë-Shkodër, lopa i preu rrugën, drejtuesi motorit humb kontrollin në gjendje të rëndë. Aksident i rëndë në Itali,
Makina përplaset me pemën, shqiptari vdes në vend. Shefi qarkullimit rrugor në Shkodër. Gjoba tashmë jo vetëm nga policët, nis pun mjeti inteligent. Në dyfishimi të çmimit të radhën në poliklinikën e qytetit Korçës për dokumentet mjekësore për patentën, Saran 22 vjeçari tenton të vjedh panelin diellor, 36 vjeçari ndot tokën tek liçeni Butrintit me inertë. Gjukat Elbasanit zgjata fatin e paraburgimit për rusen arrestuar për spionazh. Fshehën 276 kg lënd plasës edhe 290 kapsola detonatore në minier, në dytë arrestuar në Shkodër. Tjetër aksident gjatë natës me drejtues, një drejtues për plasë tre makina dhe largohet, pestë plagosur. Makina përfundon në vitrinën e dyqanit e Myslim Shyri. Ndigjet gjatë natës Benzin Elbasan dëmtohen mjetet ngjitur. Shkojmë lajmin nga politika. Strazimiri Vula duhet u jepe demokratve, jemi në sulm politik nga gjukata e Ramës, do kundër përgjigjemi. Nuk shoh revolucion. Hasimia Berisha e njeh konceptin për typet leht nga publiku. Meta Ahmeta ka përgjësin e ti për inceleratorët, por gjithka është bërë në urdër të Ramës. Birna Libia Vësës për Komisionin me Gonigal delegjitimon rolin kushtetues të parlamentit, kërkesa opozitës mund të refuzohet. Vasili Rama ka shantazhuar Lulin Droqin me non grata, tani kuptohet edhe sekuestrimi SPAK të hetoj. Vasili Rama i zhytur në mafiozitet, Nikola e deputetet Rilindas blokojnë ngritjen e komisionit. Berisha sot pas 32 vitesh jemi përballë një monizmi të ri, bazuar te krimi, droga dhe vjedhja. Berisha në Bulqis themeluan po don si parti e lirive dhe të drejtave të qytetarëve. Rama do të përgjigjet për gjithçka, Boçi Arben Ahmetaj është viktima që i duhet. Rama vizito muzeun e paqes në Hiroshima, asnjë nuk duhet ta imagjinoj të luftoj me armët bërthamore. Meta, Partia e Lirisë qëndron në solidaritet me popullin Ukrainas deri në rivendosjen e paqes. Me diun ose bëj agresioni rus jo vetëm kundër Ukrainës, por kundër Europës. Emigrantët e paligjshëm, deputetët britanik, takojnë kollën, dekurajojnë flukset e parregullta, luftonin trafikimin. Këllëgji e besën banorëve të kryeqytetit 2023 e gjen Tiranën me administrator. Partia e Lirisë në 8 vite asnjë përmirësim transportin publik të Tiranës. Mballa pas vrasjes kenianes, Berisha, do të bëjmë çështjen ndërkombëtare. Lotë e madhe për Ukrainën, të zhvendosurit e sulmeve ruse, do të rikthehemi në vendin tonë. 14 maj, Meta, qarku i Elbasanit, do vi ndryshimi, ekipi fitues, do t'i bashkohet dhe Suzana Topi. Po do kërkon për jashtimin me 10 ditë nga kuvendi për Spiropalin, përdori gjuhë provokuese dhe fyese ndaj SPA-s. Lufta brenda llojit ka nisur, Berisha Ahmetaj ka fakte përvluese për presionin e Tiranës për inceneratorët. S'ka më aq fuqi sa të lëvizë qeverin, Berisha Ahmetaj më katar, por këtu kishte të drejtë. Berisha ekipi me Gunigal, Duçka Neza që mbrohen nga Rama, i kërkoi miliona euro Yllin Droqit. Slava Ukrainë, një vjetor i pushtimit rus, Berisha lufta konsolidoi unitetin e NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara. Kazmet Bardhi kërkes kryetares kuvendit shkele kushtetutën, anullo votimin. Korrupsioni shfrenuar qeveritar, Meta qeveri armike interesit publik i uren shqiptarët e thjesht. Foto një vjetor i agresionit rus, Peleshi i publikon pamjen dhe të merit Shqipëria në solidaritet me popullin Ukrainas. Voa, Ahmetaj mohon lidhjet me inceneratorët dhe konfirmoi prishjen e marrëdhënieve me kryeministrin.
Një vit luft, presidenti Begaj, Shqipëria në mbështetje të popullit Ukrajinës. Jo me zhvillimin nga rajoni, para përbalis me Vučićin, Kurti bisede telefonike me këshiltarin e departamentit Amerikan të shtetit. DPS propozon Gjukanovic, kandidat për president të Mali të Zi. Marveshja Kosova përfiton 75 milion euro nga bashkimi Europian. Shëba Vučić dhe Kurti të jenë konstruktiv në lidhje me propozimin Europian. Të shtëna në verit Kosovës. Vrasja e shqiptarit në Athinë, kush është gruaja misterioze që ka vënë lëvizje policin pak para krimit. Zeka shpresoj të pranohet. Plani Franco-Gjerman njihet Kosova nga Greqia, Rumania dhe Slovakia. Kurti propozimi Europian do të siguroj njohje de facto nga Serbia, vela i Kosovarët nuk i kanë kaluar traumat e genocidit, serbët s'duan të pranojnë që janë agresorët. Qetësori Djemas bardhen fjalët e fundit të 39-vjeçarit shqiptar që u vra aksidentalisht nga banda kriminale. Dhe zhvillimet nga bota. Përdor inteligjencën artificiale për të klonuar zërin e tij, por ai futet me lehtësi në llogarinë e tij bankare. Kanadaja do të ofrojë mbështetje ushtarake shtesë për Ukrainën. Ndodh dhe kjo, lideri Çeçen dekoron veten me medalje heroi i Çeçenisë se mori pjesë në luftën në Ukrainë. Meloni pas Ukrainës Putini synon dhe ekspansionin dhe i shteteve të tjera vëshinje, jo vetëm atyre europiane. Shëba do t'jap 10 miliard dolar në ndihmë për Ukrainën. Organizata botërore shëndetësisë një grua shtazën ose që lind dhe çdo 2 minuta si pasoj e komplikacioneve. Ukraina pas një viti lufte, Erdogan telefonon Zelenskin dhe Putinin, ofron plan paqeje. Gazetarët shqiptarë të diasporës lule gjithë luftëtarëve, heronjve dhe dëshmorëve të lirisë së Ukrainës. Jeta e Ukrainës është bërë ferr, 6000 fëmijë vrumbyen, thekson zyrtari i organizatës Kombeve të Bashkuara. Thellohet tragjedia shkon mbi 50.000 numri viktimave nga tërmeti në Turqi dhe Siri. Shpërndarin droga, arrestohen dy shqiptarë në Itali, sekuestrohen mbi 3 kg kokainë. Demonstratat globale shënojnë vitin e luftës në Ukrainë. Zelenski takim online me liderët e G7-s, mos e mendoni Moskën me armatime. Qeveria pam në Kiev dëmet e shkaktuara nga goditjet e ushtrisë ruse, rezultate dramatike. Kanadaja konfirmon mbështetjen për Ukrainën, dërgon 4 tanke shtesë. Policia në Moskë arreston rusët që përkujtuan nisjen e konfliktit në Ukrainë. Shëbari kthen dënimin me vdekje, i pari që ekzekutohet është një 59-vjeçar. E konfirmon zonja e parë, Bideni do të garojë për një mandat të dytë. Banka Botërore njofton 2.5 miliard dollar financim shtesë për Ukrainën. Politikani nigerian arrestohet me 500.000 dollar në prag të zgjedhjeve. Malatia rënuar gura në dha çaj babai që kishte humbur djalin 24 vjeçar e tjetri që kishte humbur 11 familjar. Po shohim lajmet në CNN. Avioni luftarak kinez përballet me aeroplanin e marinës amerikane mbi detin e Kinës jugore. Avioni zbulues amerikan që mban ekipazhin e CNN ndeshet me një avion PLA në një anije luftarake mbi rrugën ajrore të kontestuar.
Paralajmërimi i avionit kinez për aeroplanin amerikan në detin e Kinës jugore. Inteligjenca sugjeron se Kina po shqyrton dërgimin e dronëve dhe municioneve në Rusi, thon burime të njohura. Shefi i pilotit amerikan tregon për një balon spiune kineze në ajër. Kina bën thirrje për armbushim në Ukrainë, ndërsa pretendimet për neutralitet janë vënë në pikpyetje. Rusia hedh akuzat e reja ndaj Ukrainës. Një vit pas luftës nuk ka keqardhje. Luftëtarët e huaj të Ukrainës zotohen të luftojnë deri në fund. Pse amortizimi i dimrit në Rusisë nuk funksionon? Opinion: një rrugë për të dhënë fund luftës në Ukrainë. Fëmijët dhe niprit e ish-presidentit amerikan Jim Carter pranë tij për kujdesin e bujtinës. Tre të arrestuar pasi trupi coptuar i modeles u gjet në Hong Kong. 7 muaj nga që kur largua nga posti, Britania ende po rëmben nga Boris Johnson. Fëmijët e mbijetuar të tërmetit vdekje prurës në mohim dhe halucinues. Ekspert i gjuhës së trupit nxjerr në paharmën e duharit nga dëshmia e Murda. Meksika rimendon nismën e azilit pas njoftimit të diskutueshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Opinion: Finlanda dëshiron të antarësohet në NATO, mund të duhet heq dorë nga një mik i vjetër për të arritur qëllimin. Shojmë shkurtimisht lajmin në BBC. Zelenski dëshiron të takohet me Xi të Kinës për të diskutuar planin e paqes. Pse Kina nisi një ofensiv sharmi mbi Ukrainë. Gazetarët turqë të arrestuar për raportimin e tërmetit. Kush i mbjeton rishkrimit të historisë nga Bang Bong Marcos. Shiu ndalon dominimin në Anglisë në Zelandës së Re. Nigerianët votojnë në zgjedhjet tripalshe. Imazhi i vjedhur u përdor për të mashtruar nga Mira Bura. Debora e rrallë pluron Hollywoodin, ndërsa stuhia e mban në kontroll. Nuk do të falim, as do të harojmë 60 sportivët humbra në Ukrainë. Njëta familjare vojti pas abuzimin me e-mail, thot Potter, si u zbërthyen shpresat e Anglisë për kupën e botës 20. Mirë, këto ishin lajmet nga vendi, rajoni dhe bota në oranews.tv dhe shtypin ndërkombëtar në CNN dhe BBC. Kthehemi studio, vjen këtu programi me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju përmes dy numrave të kontaktit që janë shfaqur edhe në ekranet tuaja: 0-69-670-24 dhe 04-234-4-720 në vijmë kësaj pjesët të parë dhe emisionit. Ne jemi drejt për drejt në Ora News, programin e përditshëm Ora Juaj, ashtu si çdo ditë, në fakt nga e hëna në të shtunë, takimin e sotëm të fundit për këtë javë. E shtunë, data 25 shkurt 2023, do të jemi së bashku deri në orën 8:55, si çdo ditë, në pritje të telefonatave tuaja. Mund të na ndiqni në kanalet respektive në televizorët tuaj, dhe nëse keni humbur këto 2-3 ditë e fundit, ju riftojmë edhe njëherë që të bëni një ri kontroll të kanaleve me tre hapa mjaft të thjesht, duke klikuar, duke shtypur butonin menu të pulti, kontroll për kanalet, dhe më pas do të instalohet të gjithë kanalet e humbra, ashtu si kundri keni pasur edhe më herët. Është mjaft e rëndësishme pa tjetër për të pasur akses në Ora News. Jemi në radio 96.7 MHz, nuk ndryshon frekuenca, dhe në live stream Ora News pikë të vonanën e djathtë të faqosjes së webit. Bukur, 04-234-4-720 dhe 069-670-24. Urejt në bashkojnë edhe për sot në takimin e fundit të kësa jave, të eshtu në data 25 shkurt.
presim edhe vetëm pak sekonda sa po dy linjat janë të hapura në përfundim të kësaj pjese të parë në emisionit. Pse s'kemi emision dhe të djelen, po... po të kishtë 8 ditë java, do kishim edhe të djelen. Emision që ditë në 8 të bëni pushim. 7-21-069-670-24 dhe 04-234-720 numrat e kontaktit për mes të cilve ju bëni pjesë e emisionit ora juaj dhe për takimin e sotëm. Kemi telefonat dhe parë për sot? Alo, përshëndetje? Alo? Ok, të presim pak momente, sa po t'jemi gati edhe me linjat e telefonit. Numra di keni në të djathë, dhe nëse mërziteni që ne i përsërisim her pas, ere kemi për ata që janë në radio dhe në papunësi, ose jo në komoditet si ata që në ndjekin nga televizori, për ti parë. Alo, përshëndetje. Mëngjes, e nderuar. Mëngjes. Nga Lasi Gubindi u flas. Po. Na, me gjithë se jam me gripe dhe me koll, nuk kam as drita ashtu, ashtu e drita se. Pse? Qoftë se nuk ka korrent, s'kam me ujë. Po pse s'ka drita? As mund, e, as gjans, a jam signatë, nuk e di qërë o rëndik, uh-huh. As dhe gjans, as në zero, të në lash. Kjo, nuk e di, kjo skandalion, kjo gjendë një rrë, kjo që bërë ato. Po skandaloze, po sështë që di... I pikë një drita, pa pikë një përgjësis, nuk nuk ka së hije, nuk ka së vërdu. Më falë, kam një pyetje. Kam një pyetje. A ta bëj një pyetje? Po, më bëjnë e vërdu. Si mund të fikën dritat me përgjësi? Jo, me përgjësi, nuk fikën e do. Se the fikën pa pikë përgjësi, po ndodhe defekti s'ka përgjësi. Po, pa defekt në orën, unë shmurisëm që shkoj kontrolojë defekt. Jo, në orën. Jo, që të thuash fiken pa përgjësi, do thot që ti e di se si janë fikur. Po di dhe me në orën, se nuk paska që të kontrolu në orën me bëndë orë të elat. Po di dhe, 7 orë, pa di dhe. Ndodhë gjithmonë kjo? Ndodhë gjithmonë kjo, ndërruar? Se gjitha pa ishët, pjohë e... E di për di, po, ndodhë gjithmonë kjo gjë? Ok, di, nuk e di që bëndë orë. Ndodhë gjithmonë kjo gjë, o, zotëris, më të gjonë apo jo? Nuk li gjosh mas mirë ato djetë. Falem derit, bra. Flasim ditë tjetër, kër të vinë dritat. Shkoj me telefonatën e radhës, alo për shëndetje. Alo, mi më njës. Njës, zonjë. Jam një zonjë nga Fieri. Aha. Në prilë më bush 61 vjeqe. Po. Edhe du të adi kur dalë pension, qa muaj? Në tetor, zonjë. Kur? Në tetor. Tetor, falem derit. Sepse gradë të cilat ka lindur në 6 mujorin e parë të vitit 1962, po? Këtë vit dalim pension 61 vjetës e 6 muaj, që i bie nga prill, maj, qëshor, korri, gusht, ator, tetor. Tetor, të falem dhej. Po, në tëtë korrikut, dalim në? Ato që ka lindu në gjusmën e dytë të... Në 17 korrik. Të 6 mujorit të dytë, pra, po themi në gjusmën e dytë të vitit. Dalim plus 8 muaj këtë vit. Po, me fjallë i bie në... Plus 8 muaj tani, ha? Gusht ato të dorë në dorë, djetorë janë ashtë kur të Mars, fix. Në Marsë, mi, falim derit, miru fashin, miru të gjofshin. 7:24 minuta, kjo është pjesa e parë, drejt fundit jemi në fakt, pjesës parë të programit për sot, e shtun data 25. Alo, për shëndetje. Ue, nga Siberia. Alo, mi mëgjes. Mëgjes. Ke shumë zhurma, dy ku je në det? A, jam det, jo, po. Ke shumë zhurma. Jam duke e shumë makinë. Ke shumë zhurma, bëllë pak gjamit, lutem mos e ndalot, lutem. Nuk gjojmë. Aja, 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 shumë të merë, ke mundësi të ndalosh? Alo? Alo? Okej, okay, më mirë se ishte shumë keq për të dëgjuar, në gjithsesi, nëse do gjesh në një vënd aty për të sistemuar, mund të nari kontaktosh në 04-234-720, dhe 069-670-24, mos e përdori në telefonin kur jeni duke ecur me makinë. Alo, përshëndetje, telefonata ndoshta e fundit e kësaj pjese. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Ule pak zërin e televizorit të lutem. Po, më lum tani. Alo. Po. Mëngjes, Klodi. Mëngjes. Jam një pensionist që kam dalë në 95-ën me 60%. Po. Ule zërin e televizorit hera e fundit që ta them. Jo, se ke ullur, jo, si ke ullur. Po, ja, zero. Të lutem, po, tani po. Në falni. Nga 2000 e këtej, më vazhdoj që të punoj akoma, duke derdur sigurimet, duke pagu sigurimet rrëvullisht, tani a duhet marrë në shtes pensionin, a s'duhet marrë, vazhdoj që jemi punësuar. Pra të që jemi punësuar? Po, jemi punësuar, të më marrë dhe pensionin, po jemi punësuar. Jo, në lëruar. Por nëse... Sigurimet rrëvullisht. Kuptova, nëse ke marrë pensionin, edhe i siguruar nuk përfiton gjë. Nuk përfiton gjë. Jo, i dashur. Për fat keq. Shumë i respektuar. Azje, azje të lutem. Ora fikse 7:27 minuta për pak sekonda në ekran, kështu që shkojmë publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë, qëndroni aty. Në pjesën e dytë të emisionit, ora 7:30, pini ujë të shëndetshëm. Çdo moment të ditës, merreni me veten nëse do të duhet që qëndroni për një kohë të gjatë jashtë pisë për shkak të punës, angazhimeve tuaja të përditshme e të tjera me radhë. Si do thoni ju, EcoSoft është trajtuesi i ujit mas 100%, produkti ujit që vjen nga rrjeti në kushte normale në shtëpinë tonë, kalon përmes EcoSoft, filtrohet aty dhe në gotën apo shishen tuaj del i pastër 100% si në burim. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Telefononi në 067-20-20-504, bëni tuaj në EcoSoft, mos eksperimentoni më me shëndetin, dhe do ta keni aty për gjatë gjithë ditës, me një sasi prej gati 200 litra të filtruar në 24 orë, me cila do të mjaftoj për të kryer çdo nevojë që keni në shtëpinë tuaj. Mos harroni, me fare pak lekë përfitoni 13.900 lekë abonim në vit. Shumë pak në krahasim me atë se çfarë shpenzoni, pra... Më shumë sasi, më shumë cilësi, më shumë siguri për shëndetin tuaj dhe e bëni të gjithë me më pak lek nga sa shpenzoni në këto momente. Faleminderit EcoSoft, i rikthehemi ndërkohë telefonatave në 069-670-24 dhe 04-234-4720 në këtë pjesë të dytë, ora 7:31 minuta. Alo, për shëndetje. Alo, për shëndetje, Kodi. Urdhëroj, ndërruar. Gjë, bashkëshortja... është në kemp, ka një vit e gjysë ka dalë në kemp. Dhe du të dhej pyke, në basë një vit i delë në pension, e mban kempin apo du të bëj ato për pension? Kuptova, në dokumentat e kempit, është invalide për hershme apo jo? E? Ule zërin televizorin, njëherë pastaj, a? Po. Është invalide për hershme apo jo? Po, tani ka një vit e gjysë që ka dalë. Po, pra, po, një vit e gjysë, pasës, po them, në letrat që janë dëshkruar, është invalide e përhershme, apo jo? Po, e përhershme. Okej, nëse është e përhershme, kur të bëjmë moshën e pensionit, ajo ka të drejtë të zgjedhë mes pagesës pensionit apo invaliditetit. Pra, do aplikoj për pension, do shoh se sa do t'i dalë, se ndoshta pensioni mund t'i dalë më shumë nga sa merë. Aktualisht, invaliditet, dhe nëse del më shumë, do mbaj pensionin e pleqërisë, normal. Nëse del më pak, sigurisht, edhe kjo është e... Do mbaj atë të invaliditet. Asgjë, të lutem. Shkoj me telefonues tjetër, alo, përshëndetje, mëngjesi. Përshëndetje. Urdhëro. Unë, aktualisht, jam në punë, po për pak ditë, mosh dhe pension. Jam detyruar të bëj dokumentet e pension, apo... Jo, kur të bosh moshën, bëj më mirë. Jo, moshën e bëj për pak ditë. Po pra pasi të plotësosh, apliko online dhe Jillbenia, pastaj dokumentat fizike. Jo, nuk do t'i bëj, do të vazhdoj punën. A, nuk do t'i bësh, po patjetër mundesh, mendova se the ti bëj përpara. Nuk ka problemi, valla. Jo, jo. Bëj për 2 vjet, fjala vjen. Ka problem fare. Faleminderit. Por ka një gjë, di ku është problemi? Po. Që pension nuk do marrësh këto 2 vite, a? Jo, mirë, s'ka problem. Okej. Faleminderit. Të lutem, faleminderit ty për telefonatën. Presim tjetër në 04-2344-720-069. 670-24. Alo, mëngjesi. Ndjes. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni.
Flisni, lutem. Alo. Alo, Klodi. Po, urdhëro. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam i vetë nga Lezhë. Mhm. Kam dozu letat për inovim shysh. Po. Në tetor e nuk më ka përgjigje. Mi përsërit. Kur i ke përsëritur herët e kaluara, sa të ka vonuar përgjigja? Jo, s'më ka vonu shumë, bro. Ta s'më ka vonu shumë. Mhm. Kam si... fyta që në komunë. Si e ke emrin? Pashk Prenga. Prenga? Po. Ku në, ku banon ju në Lezhë? Unë banon në Talje. Po, bra, në Talje të Lezhës. E kuptova. Mirë, ndërruar, falenderoj shumë për telefonatën. Numrin e them gjithmonë 069 670 24, kështu që numri celular dhe fiksi 04 234 4720, kështu nuk është e vështirë për të kontaktuar me ne. Në telefon ka gjerë disi së më tali së shfajon që se kap të lirë linjë dhe telefonit. Shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Alo? Gurdën. Urdhëron juve. Me Klodi dhe gjatë vlitët. Po, Klodi, amë, urdhëroni. Klodi. Më thuaj. Të të bëj një pyetje, Klodi. Pa tjetër. Ule zërin e televizorit për para pyetjes. Ule zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit. Dhe që të dhja ditë qka? Po. Ka fejuar djallin në Kosovë. Mhm. Edhe ta si do të nëzirë pasaportën se delë në kanë Gjermani, do të marë Gjermani. E do të nëzirë pasaportën, po më thonë pas 6 muajve... Po. Bete. Po, pas 6 muajsh. 6 muaj, e? Po. E pas të pisa njëri juve, se juve e së qëronit. Po, ndërruar, pas 6 muajsh, po. Do më thonë të nëzirë pasaportën unë, dhe pas 6 muaj, të vejtë të vejtë. Si pas asaj që ju thotë gjendja civile? Më kuptoj mua. Të bëj për botë qilibrime, dhe. Po, në gjendje civile, pastaj për pasaport. Pastaj për pasaport, pastaj kur i del për t'iku në Gjermani që të bëhe shtetat shqiptare? Si kur t'iku në Gjermani? Për në Gjermani ikën dhe tani ajo, që zdo më thonë kjo? A e ka pasaport... Dhe t'iku me vizë, më thonë, më bëhe. Po, me vizë, pa tjetër. Po, a mërë të vizë në Kosovë e për t'iku? Shiko, ajo në Gjermani, nëse bon vizë mund t'ik dhe me pasaport kosovare. Kuptova, pra. Si nuk ikën? Me vizë. Pse ata të Kosovës nuk ikën me vizë? Jo, unë do akëshu të vikë të të bëjtë qilibrimit, të po, dikë pasaportën për sa kohë për të ikën. Po, nuk e di unë për sa kohë do ambasada i ndërruar, më kuptova, më së më bëjtë pjeti që se kam ide në jo. Procedurës. Të falenderoj shumë. Së të mora vesh. Në qatë bëjmë se kam blokuar në mëjtë tani? Nëjse. Shko me telefonatën tjetër, alo, mi mëgjesi. Mëgjes, Klodo. Urdro. Përshëndes. Përshëndesin dhe nga. Jemi invalid të Kanzës, një sjetë me sreju Paskoqan. Mhm. O basë me kanë smunje kronike këtë punë invaliditetit. Nuk la japin lekt. A dhe di ditë edhe mara mu edhe së në shpërnda lekt. Kure merë një zakonisht pagesën? Nga da ta 15 deri në fund të mujot. Mhm. Pra dhe... Nuk e disë që po bënë me ne. Në ato lekë presim. Në cilën bashki merë, në cilën njësi administrative? Bashkia Kamzë njësi administrative pas këqan. Në qarë, sot është shtu në fakt. Këmë marrë edhe në herë para dimush. I bie nga e hëna. Problem, në momentin që erët gazetari vërdun të shpërdajt. Po pra, kështu që i bie me për cilë nga e hëna këtë gjë, kështu që... Se sot është ashtu. Nuk e di, le di ditë ka, se nesër është e di, sot a pushim edhe nesër pushim. Ndaj po them, bra. Edhe di ditë i bjetë në 28 baron mbuj. E, fix. Kështu që të hanëm bete të ndërruar, që të them? Falim deri. Të lutem, azja, azja. Presim telefonu vës tjetër. Alo, mi mëgjesi? Alo? Listi, lutem? Alo? Po? Mirë, mirë njësë. Mirë njësë. Jam ai personi që patat që ka folë me Klodit për sigurime shoqërore. Për të farë sigurime shoqërore? Si ka pagu lejet e lindjes. Po, nëse nuk gjende nuk të paguen. Urdo? Nëse nuk gjende në bordero dhe kosë nuk të paguen lejet e lindjes.
Më kupton? Si? Ura. Nëse nuk të gjendën në bordero, nuk paguen. Po shkuim nga se nuk gjendën, për këtë pra borona, ka mundësi mesu, se bordërot janë, kanë shku lejet e lindjes, kam kupton? Ka jo. Shku lejet e lindjes, ati ki firma, ku punat, po nuk i ka përcjel të sigurime shëgjërore, këtë po ta. Atë po thu për raportet? Raportet për? Raportet për, u tha se lejet e lindjes mendova ato të ishko prativave bujësore. Po jo, po shoku, jo, aha, po mi më shoku, po t'i thuj raportet e lindjes. Falë. Jo, s'ka që, po se mendova ato dikushme, prandaj. Jo. Kur i ka dërguar? Po i ka dërgu, ka dhe një vit, ka pas një vit le e lindje. Por, a shumë falë. Tani, po, ka qenë në pun, apo i ka bërë? I ka bërë në pun, ka qenë në pun edhe nga puna. Sepse mos është dikush që më ka shkruar këtu dhe tha i kam bërë me kontribut vullnetar, tha. Jo. Si e ka emrin personi? Ka qenë pun. Si e ka emrin personi që i ka dërgu raportet? Griselda Mara. Si? Elvina Mara. A, po, e kam përcjell se më morë para ca ditësh. Po, pra para ca ditësh. E kam përcjell dhe pres përgjigje ndërruar, se po e shoh. Sa më the emrin, më doli këtu. Sa po të kem përgjigje, do të kontaktoj. Të përshëndes e falim deri shumë. Për telefonatën, ora 7:40. Në pjesë e dytë jemi, alo, përshëndetje. Ndjes. Alo. Mëngjesi. Mëngjes. Urdhro. Kam telefonuar për një konflikt kam me kadastrën e Blorës dhe nuk kam banat e përgjit. Me kë ke problem? Me kë ke problem? Nuk të dëgjova. Lëviz pak aty se nuk e val. Edhe një herë. Ju kam telefonuar para 15 ditë në konflikt me kadastrën e Blorës. Po, çfarë problemi ka? Nuk më japin aty certifikata. Ai në kod. Nuk të dëgjoj ndërruar, me shumë shkëputje. Na merrni një moment të dytë ndërruar, të lutem, se ka shumë shkëputje. Na merrni një moment të dytë se ka shumë shkëputje të valve ose më shkruaj në rrjetet sociale. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo. Flisni, lutem. Alo. 7-4, 0-4, 2-3-4-4, 720, 0-6-9-9-6-7-10-24, në vijim të pjesës së dytë emisionit. Për sot e shtun, data 25 shkurt. Alo, përshëndetje. Alo. O, flisni, lutem. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Po, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Alo? E fusin, mund të lezën. Alo, përshëndetje. Se marrë vesh. Alo, mirëmëngjes. Nërtin, në thuaj në njërë, ka problem? Okej, okay, njërëm dhe lezën, njërë pazën, u bëkjë e telefonatave. 0-6-9-6-7-24 dhe 04-2-3-4-4-7-7-20, ora 7-23 minuta. Alo, përshëndetje? E 24, për qënë korekt. Se mos të akuzoni si jemi la, bësha ka.
në përfundim të pjesës së dytë të emisionit. Nuk të kapim dot, po mirë, tentoni disa herë. Asus të e kap dot për vete, të e kap një juve. 04-234-720-069-670-24 në pjesë të dytë emisionit takimin e fundit të kësa jave, e shtun data 25 shkurt 2023 në emisionin Ora Juaj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhro. Jo, unë jam qytetar i Gjumora nga Mallakastra para një jave, në lidhje me ato kontributet e arsimit. Po. Nuk e di, nëse do më keni përgjigje po jo. Si ishte problemi, ma kujto pak që ta shoh. Atëherë neve jemi mësues në. A po, e di që si ju kanë hedhur sigurimet. Po. Presim për, domethënë edhe pak ditë besoj brenda fatit për të drejtën e informimit që të na kthej përgjigje institucioni. E kemi çuar. Në rregull. Për ato vitet që nga 2014 kur ishte? Jo, ishte prilli 2012. 2012, po. Okej, okay, e drejtë. Prilli 2012, vjetori 2012. Po. Lëre se e kemi përcjell. Faleminderit shumë i dashur. Mirë, ditë mbarë për ju, mirë të qofshim, 069-670-24 dhe 04-234-700-20, ora 7-25, jemi drejtë fundit të pjesës dytë programit. Alo, përshëndetje. E foli qik. Pa, urdo, mund të merte vetë. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Me Klodin dhe shumë e foli qik. Klodja. Klodje me? Po, ma. Si kalove. Mirë si edhi. Gjbojnë me këto qmime kështu, gjbojnë këto, gjbojnë këtë qeveri kështu më këto pashme. Cila qmime për shumës? Po që bulimetit 15-14.000 lek djate, qebe i 1.200 lek, domate 2.500, kasavete 2.500, a ke galu në nga tregu, a ke pa bulimetin. Po ha, edhe unë me ushime jetoj, nuk jetoj me... Po e di pa prane, po prane të cilat se fe cilat ushime. Po jo, edhe njerë, o ndëruar, po pse, po cilat ushime, se janë disa që janë ullur, po themi, janë disa që janë ngritur në stratosferë. Ku që shumë, më thuj një i klot që shumë, më thuj ushim, që shumë. Vaj. Që shumë para një muj, më thuj ushim që... Vaj. 3.800 lekës, ka 3 muj, 3.800 lekës. Okej. Ati ku e marrë, unë është i ullët, kështu që... Mime nuk shqipu, unë e marrë të bivu të shpia, nuk bo mirë shqipulmetim. Shqipulmetim. Pra ndaj të thash cilat, pra, i dashur? Po, bulmeti, fruta, perime, që bojnë këta me aqame, ka jam të rizik këta me pashtë, që është kjo, që janë këto këshu më këtë. Në raport me të ardhurat tona, shumë janë, në fakt. Në raport me që a fletë, në raport me të ardhurat tona, që bëhet fjatë, i bi që 20 ditë rish pa buk, 10 ditë ashtë më buk, 20 ditë ashtë pa buk, në do roga një. Po fix ashtu i bje. Po, edhe 20 ditë, mos i bi më shumë, po 25 ditë, jo 20 ditë. Se asë ti kontrol dhe fare, asë gjo më rynë, ne merë madha, mora kos, mori goca kos për dje nga këto. Pa emra, mos përmende emra kompanisht, lutë. Jo, nuk përmende emra, mori goca kos, fundër nuk përta përmendis. Po, pëse ti bëjmë reklam për lek, po? Jo, nuk dojë bëjmë reklamë, në mjes, kur e abi, dy gish myk, i të mërë, e fëtë data me bukre 6 mars. Po jo, a i myk uruan atë pjesën poshë, më sprishet. Me këto datat e skadencës i fshinë i ngjisin si pas shefit. Njërë me të shkretë të të i po, e që ne i nam su gjamën a i ka bolë, ka fitu të trubi. Imunitet. Po të konsumojmë gjërat mira, thuaj, kemi probleme. Qafi, ta shi gjotë mirë së mures. Për zoni, po ta shi gjotë. Mori të kopshet e pulle, kur bimi i pulle, e rke i të mirek. Ja bëgruja, që kjo pulle një ka e tjetër. So që e që mori. Jo, kur merë pulle në dyqan, thua sa e mirë. Kur thera të tëndën që e rrit aty, thua së bënë. Jo, se kur merë atë që e blej shtrejnë mirë dhe këtë nërë, thëtë gruja, që kjo punë dhe dhejnë të zumë e ditë. Po pra, po. Mirë dhe rrë, fërëndej që more. Gjithë të mirë, gjithë të mirë, gjithë të mirë. Okej. Qeshim se sërëm dhëtë, okej. Shkojme telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Mi mëgjes. Alo. Po. Alo. Alo. Mi mëgjes. Mi mëgjes. Falem dhejtë për komunikimi. Po. Fjallën e parë do të thoja
të nuk po them me Claude-n se të ngjoja për biletin për ne, po fjalën e parë do të thoja dikujt i the një ditë ai të bëri një pyetje për një vit asistenceve të quhet në pension. Po ata që kanë pas tokë, i quhet ky vit për pension, ky vit asistencë apo jo? Shiko. Urdhër. Një sekundë. Po ku hynë të bulmeti njërë se nuk... Po, po, bizetoje me ato, lere këto, edhe unë po të shkurtoj, nuk po të zjatë bizet. Po e zë, po e menagjer. Në folje të si, për në skjerim. E kuptova. Unë ishe në linjë, ishe duke folë për bërveti. Po pra ishe në linjë se kemi dy telefona, ne, dhe e kishe radhën dikush, tani e keni radhën ju. Po, vjetë kesh tani se unë qikoj me televizorin, nuk bërë. Nuk du të zjas komunikimin, thash. E menaxhoj unë dashur atë komunikim, mos u shqetëson. Dëgjoj pak tani. Urdhra. Në përcaktimin që më kanë thonë për sa i përket kësaj periudhe për atë asistencës, nuk më kanë thonë që është kusht mos pasja e tokës. Që do thotë, dhe po e lexoj të plot, ndoshta ndonjë pjesë ju nuk përfshiheni, po më lër ta mbaroj deri në fund aty e kupton pastaj. Përgjithsisht pas mbylljes së ndërmarrjes në vitin 92-95, punëtorët që kanë dalë pa punë kanë marrë një vit asistencë e cila njihet për vjetërsi pune. Po kështu, edhe pas vitit 94, ka persona të cilët dalin të pa punë për shkak të zvoglimit apo mbylljes së bizneseve. Edhe kjo periudhë që quhet kompensim papunësie për një vit njihet për pension. Pra nuk është se më është përcaktuar që toka është kusht që duhet mos e kesh që ta përfitosh për efekt pensioni. Po kupton? Faleminderit për telefonatën, zëri lart i televizorit. Gjithë të mirë. Po t'jap shpjegim të. Po tani ma jep shpjegim, po ule zërin e televizorit. Ule, ule. Un kam dalë 2000. Ule zërin e televizorit. Dhe fik fare. Jo, mos e fik, po ule. Gjithë të mirë. 04-234-4720-069-670-24. Tani e kemi thonë disa herë, zëri i televizorit na e pamundson dhe duhet gjejmë mënyrë se si të gjithë duhet ta ulim. Sepse na pengon juve dhe mua patjetër. Kemi telefonatën e radhës në linjë. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi i vjetër. Klodi jam. Klodi, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje, si dhe një herë. Tani, unë jam një punojës që ka filluar në sektorin e naftës që në vitin 1982. Dhe dua në mënyrë shoqërore, ambase nuk e keni dhe për detyrë, po, po kemi pasja dy probleme dhe. Po, që probleme? Në rallë parë kemi problemi dhe statusit që me të njëti profil pune, disa punoj se marri statusit dhe atë ndërmarë, disa tjerë nuk e marri. Nuk e kuptojmë se pse. E dyta, kemi kaq vite që nuk kemi patu një rritje roge. Kemi mbi 20 vjetë që nuk kemi marrë. Vete punëtori punon në pusë në natës me 400 dhe 500 mil lekë të vjetra. Shteti i qeveria ka bërë shumë mirë që ka ngritur rrogat të ushtarakve, të policve, të shëndetësis, apo të drejtësis e të gjitha me rallet të arsimi. Kurse në naftë nuk ndërynë, se thotë e ka e keni vjetë, se e një shë. Kur vjen puna për problemet të tjera, thotë jo për kemi neve. E drejtë. E kemi pas e problem tjetër, kur ka qërë në kuante mia na kanë paguar me pak nafte, me 260 mil lekë. Kur ne kemi punuar, nuk kemi qenë tregtar që janë mbyllë dyqane e burë që pedhe edhe ishtë dashtë 260 mil lekë. Në më lyshë shëkërare, nuk e di si mundë dhe. Basë edhe i përdo i shpjegim më mbrapa se vetë po, ministria po, sigur... përkace na është shpreu që kjo nuk është pak lufte, po me qenë se Alpetroli, gara financiare, nuk është të regullë, do e petë më mbrapa. Jo, s'ka më mbrapa. Në një vit e gjys, financat e Alpetroli janë shumë të mira, dhe ende këta nuk po bërë të gjallë, nuk kuptim të mbrapa të fjallës. E, kuptova. Mundësisht, brënda mundësive. Po, më po. Po, brënda mundësive, nëse do jetë, nëse do jetë produktive, pa tjetë që po, po kam përshtypjen që është pak specifike kjo dhe, po me gjitha do me të me në kontakt, në falenderoj shumë për telefonat. Fundjavë të mbarë dhe për juve, kalofshi bukur, 7:53, edhe pak minuta para hapsirës publicitare, alo për shëndeti. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje.
presim pak sekonda. Sa po kronika tjetë gati. Alo, mi mëgjesi. Deri në 9 jemi. Jemi në gjusir e të... Deri në 9. 8.55. 04-234-720-069-670-24, numër dhe telefonit, bëni pjesë e emisionit përmes dy numërat kontaktit. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjesi. Flisni lutem, alo. Alo. Po urdhëro, ule zërin e televizorit. Klodi je. Klodi jam. Më dëgjon nga telefoni, të lutem. Ule zërin e televizorit. E kam ullë. Flisni. Klodi. Urdhëro. Mirëmjes je. Mirëmjes. Para që ditë foli, jemi vino në dosi. Kam grunë invalida, dhe vajmë qemë për... Këto aftësit provizurë, më këtë përësysh. Edhe, ato 6% në 7% sa që nuk e kanë dhënë fare, o Klodi. Cilën s'kanë dhënë fare, 6% 7%? Por da? Nuk të kuptova, qëfar si kanë dhënë? 6% që në dhënë të tore që kalohi. E kujt, 6% që në kujt? Nuk e kanë dhënë fare, më. Po, 6% që në kujt, më? A u e 6% të tore? Nga i merë pagesën, zonja? Por da? Nga i merë pagesën, nga cilë institucion? Nga i merë pagesën? Po. Po, ne, ashtë të sigurim e shqyqërora, shqo. Me kemë pa punë, me i 120.000 lekë. Mm-hmm. Afsit pa kompensu, me kemë për e shqyqë? E kam, po, qëfar nuk kam marë, sës nuk dindoj përcaktim në të tore të këtë pasur 6%. A nëse nuk zhvire fare, nuk e ka me ndas komisioni, thunë. Oke. Okay. E pas këtë marë përgjigjën. Falem deri publicitet të themi pas pak në pjesën e tretë e misionit. Jemi në studio në pjesën e tretë të programit, ora 8 fix në 04-234-720-069-670-24, në vijim të komunikimit me ju për mes tyre dy numrave. Jemi në radio 96.7 MHz dhe në live stream oranews.tv. Alo, përshëndetje, telefonata, mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjes. Klodi, mirë mëngjes. Po. Unë kam marrë një aty herë tjera. Për? Për punë personit. Po. Por, atë mu e ke prasirë shvizel, por për që problemi. Po, qëfar problemi? Po, unë fa ka delë person vjetë një për ju. Po. Dilë në nge njështrave pas këtë dalë. Po. Më shaka, se s'ka lidhje. Më shaka. Po? Ja, po, mu, patë, ke prasysh 4 vjetë punë. Ke punuar në, ku? Vitit 91, pashujmë si me ndjekë, po 3 vjetë tjera ke prasysh. Po, ku ke punuar 3 vjetë? Mu më ndoni pensioni me 15 vjetë punë, atë në 10, 81.000 lekë. Po. I gjetën e të vjetë tjera. Jo 4, po 3, më thonë, si 81 ishë një ndjekë. Po. Po gjithë në 3 vjetë që në kushtu në bënë 8 mëjtë. Edhe nuk ka lëvizë apsë në të shpërqëvëri, po e një ojtë ndelë. Në cilën drejtori sigurimeve? Lesh. Në lesh, po pëse s'ka lëvizë, a ke shkuar, ke pyotër, i interesuar, qëfar thonë? Kam portale, me poste, me qitha, edhe më guaj. Po? Nuk e di, vjo më thonë, nuk i ka shtekë, një vëjtë si me pasvëtë me të bëjtë. Shiko më shi i thonë. Së është një sojës. Një punë për medel për që orë, ke prasur që për një vit, për një muj, të së përderë për të djeshi. Tani, si ta kanë thënë, ose ta kanë thënë me gojë që i kanë gjetur këtë 3 vit? Në thënë edhe me gojë? Jo, jo, nuk bëra këtë pyetje, nuk bëra këtë, më lërë të mbaroj pyetje. Po, po. Ta kanë thënë me gojë që i kanë gjetur këtë 3 vit, apo me dokument? Jo, me dokument, ato kërkjerë, me se më ka panë në rrugë, ke prasur, me jenë ndaj shatë, me më pamë sëpërru brigadjere. Ma lërë pak numërin e telefonit. Po, 069. Po? 21. 21 po 21? 20. 2. 21. 68.
Po? 95. Ok. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbar ora 8:02 minuta. Kjo është pjesa e tretë e emisionit. Për këtë të shtunë të datës 25. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zonjë. Alo, përshëndetje. Urdroni. Flisni. Zoti Klodi. Po, Klodi jam. Për pasaportën e kisha të lutem. Kemi 2-3 muaj edhe nuk hapin e Albania. E di, ka pasur... Nuk në cene asnjë përgjigje, ne ta duhet pasaporta. Ka pasur probleme, zonjë, për aplikimin e kësaj. Her pas herën, për fat keq. Çfarë duhet të bëjmë? Të prisni, zonjë. Ola? Të presim. Po sa duhet të presim, kemi kaq kohë, ne na duhet me pasjetët të ikim. E di, por në kushtet kur është bllokuar duhet presim, zonjë. Skandal është, po të them. Më kupton, nuk e zgjidh fjala. Po shumë e gjoja sigur e bëri, por më mirë ai që na bllokoi të gjithëve. E drejtë, e drejtë. Po gjë na ka bllokuar. Të kuptoj. Faleminderit shumë, zonjë. Më vjen keq për situatën në cilën jeni. Shkoj me telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, alo. Alo. Alo, më mëngjesi. Mëngjesi. Jam një dëgjues i rregullt. Po. Nga Durrësi dhe po dëgjoja shpara të personit që fliste lidhur me atë 6%-in. Po. 6% është e paketa indeksimit. Ndoshta si kujtua juve që ishte që s'ka marr gruaja ata 6%. S'ka shans mos e ketë marr. Nuk ka shans mos e ketë marr. Të gjithë pa përjashtime kanë marr. Po sigurisht pra, po them që ishte 6%. Po pra... te mora patë. Okej, okay, faleminderit. Gjithë të mira, 84 minuta. Mos kanë zirë sekretet e profesionit tani. 04-2344-720 069-670-24 84 minuta, ora, alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. Pse duhet bërtitja unë? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Mirë mëngjes edhe emisionin barë. Po, faleminderit. Te Pelena, bashkia me Malia. E, mos e morën vesh tani. Si. Minatori Minjes me Malia. Po. Tani kam gruan me diabet dhe ka vajtur kishe radhën për të hanë që shkoj në Gjirokastër. Tani ata e bërë 3 doktor. Njeri ka pacientia, njeri tja prit, unë e kam bërën sot, a i thot, po për të vijë ajo që ke vizituat. Po për qëfar e ke? Nuk të viziton. Për qëfar vizite? Për diabetin. Mhm. Bën kontrolë të herpasëshme. Tani a i thot priti se ke konsultë me atë mjek. Po nëse ke... Nëse ke ndiqesh me një mjek, është edhe në të mirën tuaj që me një të ndiqesh një dërmë. Oja, unë me ty jam pa ta jetë një tre. Një javë njeri, një javë njeri. Po shko një javën kër është aji i juaj, pra. Oja, ajo më lavë të faqë. Më lavë nuk jam datë një, dhe të vishë. Po pra, edhe njerë, inderuar. Atere, kur merë atë rekomandimin nga spitali, po? Aty ku je, në zonë, të shkruhet po. Dita e vizitës dhe... Po një mund, po të shënë si ka, njësoj funksionon po. Për gjithë. Të shkruhet dita e vizitës dhe emri i mjeku, dhe ti s'mund shkosht e mjek tjetër. Po e ti e ke më regu... Po jo e kam unë në regu, e sistemi, që e kam unë në regu, unë se kam farë në regu. Po se bërë ata, të vizitë si. Për një muaj, do të zhërë kaqë. I dashur dhe njerë, në momentin që merë rekomandimin... Do shkruhet, do shkosh në këtë datë dhe në atë datë ata e dinë që është mjek Klodi. Po je me mua kështu funksionon. Të kuptoj drejtun, jo për të jemi ty, po të kuptoj drejt. Okej. Hajde. Gjithë të mirë, faleminderit shumë për telefonatën. Zoti na ndihmoj së gjithë shqiptarët. Lum goja. 86 minuta në 04-2344 720 069-670-24. Duhet t'i respektojmë çik këto rregulla se edhe nuk ju vë fajn fakt se duke funksionuar gjithmonë në mënyrë jo të rregullt, ka edhe probleme të kësaj natyre. Telefonata më mëngjesi. Alo? Alo, përshëndetje. Flisni lutem. Alo? Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Flas nga Gjilcyra. Po. Po vitet e pensionit po imbles, po, po më dhe një problem, sepse kam punuar në divizion në repartin 5.503 vjet, edhe vitet
32 deri në restantin që u prish divizioni, nuk më dalin. Po pse s'dalin? Alo? Alo? Pse nuk dalin, po të flasë? Po vajzat i mirjave nuk ekzistojnë, merja jo shkresa nuk ekzistojnë. Arsye... Nuk ka lisë pages. O, oh, me gjyqë ndërruar, nëse s'ka lisë pages me gjyqë. Me gjyqë? Pa tjetër. Po, sigur, më thonë që janë në lushnje, në kajtë dokumentacioni në lushnje. Kush është ai që të thotë janë në lushnje? Po mirë, gojdhena kështu. Jo, po prapë, se nuk zgjedhë me gojdhena, përndaj po them. Nëse një përgjigje ke marrë që zgjende lisë pagesa dhe përgjigjen e ke marrë... Po, nuk gjende lisë pagesa. Pra që do të thotë... Se i mora të tëra, unë se kam punua në istirësin e përmeti dhe të këllësyrës... E, kuptova, me gjyqin të ruar. Gjithsesi, faleminderit, e respektuar. Faleminderit juve. Ka 2 vjet siguruar në punë, jam në MOLP. Do të punoj në funksion procedurë merje le. Po, mund ta marrësh. Mund ta marrësh lejen, patjetër. Alo, përshëndetje, telefonata më ngjesi. Alo? Flisni? Ok, do presim pak, ora 8 minuta, në vijnë kse pjeset të tret të emisionit në takimin e fundit të kësa jave, shtun data 25 shkurt. Alo, përshëndeti. Alo. Do flisni apo jo? Ok, mbyllim. Dhe presim të tjerë telefonues që duan të bëjnë pjesë emisionit edhe për këtë pjesë. Ora 8:09 minuta në 04-2344-720 dhe 06-19-670-24. Jo, pra, ditë lindje vetëm po morën telefon, sëse. Po tjetë kështu, bjetë në bajnë bazë muzikore. Në sfond, audion e happy birthday pastaj. Nuk shkon. A nësë të kjusht të marrë telefon pa tjetër që po. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Alo. Alo, mëngjes. Yes. Po. Jam një imigrant. Dhe bëjnë dokumentet për pension. Po. Mi përkërkojnë dokumentet që këtë nga Shqipëria që je sigurur apo nuk je sigurur. Unë faktikisht që jam sigurur, ju kam pagur lekët. Edhe njërë. Pra, ju jetoni jashtë apo jo? Po. Dhe ke aplikuar online. Online. Po, çfarë kërkojnë tani? Kërkojnë dokument që këtë nga Shqipëria që je sigurur në Shqipëria, për nuk je sigurur, merë pension apo nuk merë pension. Po, që është këtë dokument pa lidhje? E, për këtë se marrë veshëm, pse të kërkohet këtë dokument në Shqipëri? A, ju pa aplikoni për pension në Itali? Në Greqi. Po, pra, po, për pension, jo për në Shqipëri, për aty ku jeni? Po, për në Greqi, për pension. A, më falj, më falj. Ndjes, mendova se ke dalë në pension me vite dhe po aplikon për Shqipëri dhe Shqipëria të kërkon këtë dokumente, se kjo është absurde. Jo, Shqipëria jo, kërkon Greqia. Po, po, Greqia i kërkon ato Greqia i dashur. Po përse? Ato nuk e di përse. Po lekët, jam siguru me lekët. Po pra po, pa ta thonë për këtej, për Shqipëri. Më kupton? E për në heqin të pensioni Shqipëris, dhe heqin të gjinarë. Ndërruar, nuk e di ligjin e sigurimeve shoqërore të Greqisë, nëse ata ju kërkojnë këtë dokument, ju duhet ta dërgoni me patjetër. Për të vazhduar. Dokumenti do e marrë, po në zbresin lekët, ne këtë jemi siguru me lekët, jemi pagur.
Nuk e njoh ligjin e sigurimeve të Greqisë dashur, më vjen keq. Më kupton? Përshëndetje, faleminderit shumë për telefonatën. 812-04-2344-720 069-670-24. Mendova se ju kanë kërkuar dokumente të tilla në Shqipëri pasi keni aplikuar për pension, se ajo është pastaj. Na jep ti dokument nëse ke pension në Shqipëri apo jo, ndërkohë që pa aplikon për pension. Kjo mund të ishte absurde, po jo, pjesa e Greqisë. Ata e duan për të bërë verifikimet e tyre, puna e vetë se kështu e kanë ligjin. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëgjes. Mirë mëgjesie. Si kalove? Mirë shumë. Zdo, se koha është pak si e burgjumë. Po pra, sot sigur e ka dhënë mirë në fakt, po. Po, mirë që të kapa, se më të nësa duket flenë disa akoma. Okay, po, më thuaj. Po, diskutoja me dy profesorë që kam pasur në universitet dhe rakëti tek ju. Dhe tha, duhet me bëj kërkesë që të filloj psikolog të parlamenti, se besoj se e vend vizda. Cili nga profesorë, se mos i njo? Apo së më njithë? Jo, janë të Elbasanit këtë. Cilët janë? Po, s'po duhet përmeni. Apo më thuaj e bu? Vetëm emri. Kush jep i Gjulet Rësi, dikush, po njërë është Arbeni, tjetëri është... Riska. Jo, është Riska. Po tjetëri, po të shkepo për se i të mërë? Po se s'ja vlenë për me emri. Edhe tjetëri, vetëm emri, njën bimri. Ue, po mos e sigur që i njohë, burë. Po të e di mo që i njohë, si për njohë. Bo të falja, pra, këtë do thoja në fund, po ti se mbajde ison. Tash, me të vërtet, për zotin sinqerisht, që i bjenë lëshme, se do me të në, ka këshu vume të jetë zakonshëm, ta që duron e dore. Po, ati e sigur që s'do duroj do të këshu. Sa ati e jam pas do dhe pa figurë. Sa, i bjeda me qua atje, me mësua ta, me u bo role psikologut, ati apin ja 5 milion lek mujtë, ta, dhe mregu dhe e pisa. Po, kemi një shprejë në ande. Ku ham pyka ta? Se kam kuptuar asnjë këtë, pa hajde, përdora. Ku han pyk. Jesë fit, po ju bëjt fala. Okej, pa tjetër. Tjetër gjë që duhet të thoja, do gjosh, dhe më thëmë pas sa ditës do të gjojmë të forta tjera me këto Allah Berisht dhe këtyre spionëve. Aman. Për zotin, është e turpshme. Më ndi çuditëra imin. Kryetar bashkishe, nese do të kontaktoj në ditë në afër. Pa tjetër, falenderoj shumë që morë. Gjithë mirë, faleminderit, kalosh mirë fundjavë të mbarë. Ditë të mbarë, edhe për ty pashtu. Okej, shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Flisni ju lutem. Alo, mirë mëngjes. Alo. Urdro. Si vini, a i në mirë. Mirë, si e një. Në përmeti po una. Po. Afrik një më i kalit që të gjoj e zile. Si? A i që të gjoj e zile njërë. Qëfar të gjoja? E kam zile në kalit të sa. A, zile. Po, që ishe. Beu. Më përqenë shumë kafshët, më kuri beu. Të përqenë kafet? Kafshët. A, kafshët. E dhe femra. Po, në të drejtën tënde, jep se. Jo. E jini të pasare. Faleminderit. Ne, edhe do më durosh një fik. Jepi. Po, unë të duroj, po, e dëgjoj gruaja që them pëlqejnë femrat? Jo, dëgjoj. Jo, më falë. Jo, ule zërin e televizorit, ule. Unë nuk i pranoj për politikë. Ule zërin e televizorit njërë, të lutëm, zotri. E kam ullur më kloti, po e kam shifu, e kam e në këtë... Ule se më pengon, të lutem. E ullune. Po, më thuaj. Ullo? Po. E dëgjënë? Dëgjojmë. Me këta në politikë, kur vete për shumë në qëtje, se kam mama së murë, edhe sot do vete në një qatë tjetër atje, do vete të shartoj. Po. Në. E, ka mama se murë dhe një, dhe duhet të ri, të me thënë, qdo dit.
Po. Ku kam kërkuar një punë, ta kam thënë. Dhe nuk ma japi. Çfarë pune? Ja. Tani unë nuk kërkova laps, më kujtë. Çfarë pune kërkova? Laps. Ne. E ti ma se fukton tani. Ore, çfarë pune kërkove, se po më çudit? Rrugë, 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 që të mbushë kanalet. Aha, e kuptova. Kuptova. E kuptova. Edhe, pasi gjë. Edhe, unë nuk mund të lëviz në shtëpi. Unë një herë në muaj dalë. Një herë në muaj, udo. Edhe, me ata që të stanë, po, me ata që mirën politikë, ma ke bërë qëtjin vetëm në shprej gjithë në kafene. E, qa thash kafene, se së mbajmë? Po, unë në kafene, unë i përze ata. Mi ndërruar. Barove! Se më mërë dhe se në qkraj, antar. Po, së më duhet fare i dashur. A së të mora vesh, a së duhet të marrë vesh në qkraj, e se së më duhet. Gjithë të mira të uroj, fundi avë të mbarë, 8:18 minuta në 04-2344, 720 dhe 069-670-24. Në këtë pjesë të tretë emisionit, ora juaj, për sot, alo për shëndetje, kratë mbajni për vetëse. Alo? Nuk na duan. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Desha me fol pak me Klodin. Klodiam. Kam i problem. Po më thuaj, Klodiam. Urdro? Klodiam, urdro. Klodi, o Klodi. Urdro. Pash besin kam i problem më burë. Jam i qytetar nga Durrësi. Kam pas kontrat me Ametsen për një vit e fol në telefon. Po. Ule zërin, ule pak zërin e televizorit. Ule pak zërin e televizorit. Dega numër 3 e Durrësit. Ule pak zërin e televizorit, zotri. Po mirë, po ule pak zërin e televizorit. Alo. Alo. Ule zërin e televizorit, zotri. Ule zërin e televizorit. Ikim. Ja, nuk ta kam dëgjuar. Okej, më vjen shumë keq, po kur nuk më dëgjon dhe përgjigje nuk e do të dëgjoje se çfarë do të thoje, gjithsesi. Nëse dëgjon nga ekrani, na telefonon në një moment të dytë, pasi ta kesh ulur zërin e televizorit, se nuk kuptohemi jo, pas nuk e dëgjojmë njëri tjetrin për pyetje dhe përgjigje. 04-2344-720-069-670-24 për gjithu që na dëgjoni përmes radios, përsërisim numrat e kontaktit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo. Flisni. Klodi jam. Klodi. Po. Alo. Urdroni, flisni, zotri. Do flisni, apo jo? Urdro. Përshëndetje. Përshëndetje. Zë. Po. Dhe dy muaj, unë jam kemp. Po. Dhe dy muaj dhe në pension. Kur do të më apliku për kemp? Së të kuptova. Jam në kemp për dy muaj dhe në pension, kur do të aplikoj për kemp. Nuk të kuptova. Edhe njerë. Alo. Po. Nuk të kuptova. Alo. Do flisni apo jo? Zotri. Po. Po flisni pra. Kur duhet të aplikoj? Për çfarë? Për pension. A, për pension. Kur të mbushësh moshën? Dalë edhe 2 muaj lidhë me pensionin. Kur të mbushësh moshën, 65, do aplikosh për pension. 65? Po. 2 muaj, bëj. Nuk e di kur i bën, po kur bën 65 vjetës për burat, aplikohet për pension bleqërie. Më kupton? Shumë, faleminderit. Asgjë të lutem. Ditë mbarë, fundjavë të këndshme dhe për juve. Ora është 8:21 minuta. Do të shkojmë me telefonat tjetër drejt fundit të pjesës së tretë programit. Jemi, alo, përshëndetje. Alo? Alo? Po, alo? Ule zërin e televizorit të lutem. Po, ja ta ullu në tani. Ja, ule. Flisni? A këtë dhe si e di? Mirë. A këtë do, qa bëhet shumë rjau? Është bëhet situata shumë keqë, është rëndu shumë situata. Në të kuptim? Po, për shumë të ashi, shumë gjërën shtetë, unë që këtë për të bërë pazar të ashi, pli 4 gjërë ose 5 gjërë, një majonez, një buk, një qumësht, ca portokala,
po i bli pak gjëra, shkon 16000 lek, 15000 lek po buri dot. Nikë 20000 lek. 3000 lek, 4000 lek, shumë gjëra më gjetet për kafe. Po bra. 20000 lek, papa gjovet me blej gjëra të vogla, pa blej mishë, peshë, kështu gjëra. Ato thuaj llogaritë, ha? Llogaritë, po tani edhe drita tani në dimër harxhojmë çik më shumë na shkon më shtrejt. Po plus faktin që pastaj edhe qirat janë rritur shumë këto kredira edhe qirat. Janë rritur shumë kostat, kupton? Domethënë bankat po i rrisin, qirat e shtëpive po rriten. Sa marrve shumë inflacion i madh të gjitha. Nafta është rritur shumë, gazi, nafta. Sa del nga shtëpia me minus, pa veshur atletët me minus. Po fare është bërë keq, edhe situata është rënduaj keq saqë ai tjetër del i gjati, shkon e del me pandën. E thotë, unë e pandë, bardhezi. Po për mua dhe për pandër është bardhezi. E se vetë bardhezi ma, bardhezi, me i këmish bardha, karatiret bardha. Atë që da gjithë. E thonë, vetë unë jam bardhezi, të tjërë që jam bardhezi. Do dhe shi, edhe është bardhezi për tjërë. E ka jetën rehatë, e bardhezi e ka jetën e, kuptoni? Kështu i duke vedja, i duke vedja, që kërë qëndre e botës, kuptoni? I po qefi vetë, sigur Jezu Kristi vetë, superstar, kupton, Jesus Christ superstar. E marrë vesh. Po, sa një duke në dhe një, aji poplë i buonë të me të qida, aji shkon maj lindjes largët. Po, mi se punën do e bëje, si ku e ministra bëje. Po, punën e bëma, po, shku shkon ditë në Hiroshima, se në shkuat ditë në Hiroshima, duke i rënë kombanave, duke i thonë Putinit, shiko se mos hapësh në lupë botërore, se shiko se përfundojmë në gjithë. E po i bën moral Putinit. Qa morali Putinit? Putinit i ashtimeni e më shumë. Ashtimeni, se thot, ato boba një rësime në Nagasaki si ola, unë i hodhe Amerika, tali të edhe unë një thot në Ukrajin. Të bëmi barazim, ha? Dali barazim, bra? Lëreshe jotja, kupto? E, kupto, va. Qa bojt shumër jau, qa bojt, popri vuan këtu, protestat gjitha ne, i se përgjitë për asë gjo. Êshtë bojt goni me gonikull, është bojt goni i FBI-së. Është bëtë smere i gjithë shqiptarëve dhe shqiptarëve. Shqiptarëve se marrëve si situatë, jo. Se marrëve se bëtë me lobingje dhe me manipulime dhe me... Kod që flasim, dhe bëthëm. Po, se marrëve shme po. Janë mos të edhe të po. I doli për më mire i diromës. E shajtë në CNN atër e Donald Trump. E shajtë e Richard Questi. Një muaj para zgjedhjeve, kundër Hillary Clintonit. Po. E mbaj më dhe mbaj. Edhe... Po nuk i doli për gjë atëherë, se kuptoi njëri se një fjalë kush ishte, tani po e njohin gjithë. Qartë. Ish për hap emër se Europën e kapi. E solli gjithë Europën këtu. Po kapi edhe Amerikën me këto lajme tash, superstar atë në Amerikë. Okej. Okay. Kapi edhe Japoninë e largët, për ta pamë kinezë doli, bëhet shok me Kinën. Okej. Okay. Mirë ndërruar, faleminderit shumë që morë. Faleminderit asho. Ditë mbar, çao. 825-04-2344 720-069-670-24 do të shkoj me gjas. Me telefonatën e fundit për këtë pjesë të tretë, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mi mëgjes. Alo. Këtë si alo, e? Mirë si një. Ma për të pytë për të, si u bëhe... Që aty atë bujë kombinatet në folgjera. E kemi për cilin dërruar dhe do regulojt në kanë thëmë, po se kur këtë nuk e dim. A i që parkohet në mes rrugës. Po. E di e përcollim që atë dit që në fejt ashtu. Okej, okay, rrë, fërindir. Azje, të lutem publicitet këthejmë pas pak në pjesën e 4 dhe të fundin, në ndishti. Ikim në reklama. Ora 8:30-04-2-3-4-4-7-20-0-6-9-6-7-24 Mi presim telefonat në radhës në këto 20 minutat mbetura të emisionit, pa 10. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëron, mi mëgjes. Jam ai profesori që të mora nga dushi, po afunë ati numrit telefonit, në dhëtë, se në meti përgjys. Cili numër? Cili numër? Unë e kam pas numrin 068. Po? 8-5-7-5-4-4-6 Po? Të lutem shumë. Ka mundësi, mi thonja, ola, dy mui u s'kan folë në telefon. Ma mbyllim alla telefonin. Numrin, ta mbyllin numrin. Si ta mbyllin? Të mbyllin të rrëndofet, të pagush.
Po nëse keme kontratën, s'ke paguar, ta mbyllin. Kontratën e kam marru, e kam paguar regullisht, e kam mbyllë ma dvocen, kam marrë e kopje në mbylljës kontratës, i kena quve 5 herë, 6 herë ashtu, atë Tiranës, i melë që i mbyllë këtë numër, që e përse t'jadhe Tirana, sa ke mbyllë halat, do t'a pagush, ku t'a mbyllin Tirana. U banë 2 mujtë, a marrë shatë keqen intereso për i këtë punë. E qartë, okay, se mora dhe numër shëllim. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbar, presim telefonuar tjetër në dy numra që keni të afishuar në të djathtë e kanaleve tuaja. Alo, për shëndetje, mirë mëngjesi. Alo. Alo, mirë mëngjes. Flisni. Presim pak. Jemi në pjesën e fundit e emisionit. Ora juaj për ditën e sotme e shtun data 25 fundjavë. Koha në mëngjes ishte pak turbull ose dim gjatë ditës. Mirë thotë. Po, ora 12 për plazh sot Nertili. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Claudi. Urdhro. Na Vlora. Na Vlora. Jam ajo zonja që të pashte për qëftikatën e profis të tokës që na në 2 lyme 800 metro na i kam bështat 2 lyme 800 metro e di ne na kam thënë që ju kanë sjaruar zonjë kështu që duhet të ndishtin procedurat e kadastrës më kupton? Zonjë është larguar okej Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Sa detajist jeni, e? Okej. Që bëri 5 minuta më shumë, që 5 minuta më pak. 04-2344-720-069-670-24 në pjesën e katërt të fundit të emisionit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit. Pa. Alo, pa urdhroni zonjë. Alo. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam nga Berati. Po. Dhe dua të bëj një anketë. Patjetër, urdhroni. Vem në spital këtu të Berati. Vem vizitojmi, na japim për grafi, na tregoj vendin i këbën në privat. Po pëse zëta vëjmë tu se s'ka plaka? Nuk e dim këtë mua be, pensionistët vëjmë 15.000 lek të paguajnë për një grafi. Qëra s'ka? S'ka plaka? Plaka, e. Qatë mërë. Po ko jam dhije vajta bëra unë, gjishtin e kemë 15.000 lek, pensionistë e jemi. 15.000 lek, e? Po. E kam manë që edhe të tregojnë. Edhe ku na javim për analizë, na tërgojnë që ishte filani. Po jo më jo se aty kur s'ka në spitalit, dini unë se ku shkoni, pavarësisht se ju thonë ata, po problemi është që pse s'ka aty. Pa, dhe duhet të drejtojnë i privatit. Ky është problemi. Si? I dohet i bëja një grafi të më shkryve. Buri vajta ti e tha i 15.000 lek. U skandalizova. Po, po. Të merë. Po, në djenin tuaj ndodhë gjithmonë kjo gjë, po? Gjithmonë, po bën muaja, shumë kohë po bën. Vem në jashtë spitalit dhe është grafim. Duk me qënë se ka aty brenda. Të merëshme. Mirë zonë, falenderoj që na morët. Ditë mbarë për ju, kemi telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Një mëngjes në ndërruar. Një mëngjes. Jam një persona fjeri, E desha të më sjaronja, të më ndimonja, si i vete këti mua beti. Në thuaj. Ka marrë një kredi në një bank vjetë, para një viti. Po. Edhe bera ato shkresat që do pagonja kaq lek muaj për muaj. Edhe vete tani që në shkurt, në 15 të shkurt, që më mbaroj e afati për ta shkryer. Po. Edhe më thot, jo, ne nuk të kemi mbajtur asnjë lek, thot. Sa shumë i zojnë, pa unë kam shkresa të stu që kemi berë me kaq lek kontratën, bashkë. Nuk po të kutoj, si nuk të kam mbajtur asnjë lek?
Kto më tha? Se kam patur asnjë lekë. Ishte më dhama 15.000 lekë, 1.500 lekë të reja, 15.000 lekë në muaj. Për çfarë është kjo 15.000 lekë në muaj? Por ove dash gjithash këtu një unë, mua për muaj. Kur vete të bërë dokumentat që më vajtë data, ajë më tha, jo, tha, nuk kemi mbajtur lekë. Edhe një, por overdraft apo kredi? Overdraft, që këto ishin të overdraftit. Po, do më thonë, ju atë kartën që kishit për overdraft, gjeneroj dhe pagesa aty, ishit në punë që kalon të rroga aty? Po. Po, ajo mbahet automatikisht, s'ke pse shkondi? Por, vajta se më mbaroj, ajo, kontrata, për të që është leva. A më thamoj, jo, nuk e kështë lujë, thasë kemi mbahet vasim lekë, thasë. Edhe njërë, më të gjo fakta një më gudes. Po. Sa overdraft, sa rroga kishe marë overdraft? Jo, unë kisha 190.000 lek për të larë. Të vjetra? Të vjetra. Kuri kisha marrë në 190.000 lek? To, do më të filloj gjithë vjetë në shkurt. Që vjetë në shkurt? Nga shkurti dhe këtej, të ka kaluar rroga në atë kartë në bank? Po, më ka kaluar. Po, është të mbajtur overdrafti, qarë overdrafti do më? Jo, po mëse nuk e kesh lyrë, e kesh 190, e kesh pas lyrë. Po jo më edhe njerë, o ndërruar, dhe gjo pak tani. Kur logaria e kartës të shkon në zero, pra e ke rogën 500.000 lek, ta bëjmë të thjesht. Po. E ke rogën 500.000 lek, tik të 500.000 lek po. e merë nga banka sepse të duhet për blerë disa gjëra për shtëpi, po themi, ha? Po. Dhe arxove rogën për 10 dit. Po. Dhe 190.000 lek i merë overdraft, apo jo? Jo, kisha marrë unë. Po një sekundë, për më dëgjoj që ta kuptojmë. Pra, i ke marrë kur ishin zero. Kur ishte zero, po, logaria. Po, a, bravo. Po. Dhe, në datën 20, të kalon rroga. Po e them, po, për ta kuptuar. Po, të kalon prapë rroga 500.000 lek. Po. Dhe nëse ti do shkosh në bankë, pasaj do shikosh se sa e ke logarinë, e ke minus 190, sepse mbahet automatikisht ajo. Që është kjo se ke shlyer tani? E po, unë kështë, po, unë kështë bërë me kontratë që do pagonja 15.000 lek në mund që të ashtë lyënja. Po si do i pagoje, fizikisht? Jo, ti mbande në rroga, 15.000 lek mund për mund. Po ti e ke vënë re të banka, i kanë bajtur apo jo? Po nuk i vinja do të re. Nëse nuk i vinja do të re, nuk të ndimojmë do të. Faleminderit për telefonatën, 069-670-24 dhe 04-234-720. Nëse të kalon rroga në bank çdo muaj, s'ke pse bën me kontratat. Okej. Okay. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mëngjesi. Mëngjesi. Po. Mëngjesi, Klodi. Mëngjesi, zonjë. Ule pak zonjë televizorit. Po. Ule zërin televizorit. Mëngjesi. Ule zërin e televizorit. E ula. Ule zonjë. Ule se e mbylla pastaj, O zonjë, do ule zërin televizorit apo ta mbyllim? E kom ulo, Klodi, po ule. Ule grua tjetër në linj. Jo, ajo grua tjetër je ti, po ule zërin televizorit. O zonjë, po ule moj zonjë televizorin. Ua. O zonjë. Po. A mund ta ule zërin e televizorit? E kam ullë, Klodi. Flisni tani. Jam një zonjë nga Bujtiza. Më në fund, po urdhëro. Punoj kë atërëja. Mm-hmm. Jam 54 vjeç. Po? Qa moshe dalë në pëncjër? Sa vjeç je? Kam 37 vjet punë. Dhe du të moshën e pensionit du që moshët dërmë pension dhe sa vjetë punë du të këshu për dërmë pension. Ti e 54 vjeç? 54 vjeç, ja. Do shumë, zonjë. I bjetë e ndoshta 63-64 vjeç delë në pension. Dë gjo pak. Atere, ndërsa përsa i përket viteve, vitet janë njësoj, si për burat dhe për gratë. Pra, që të përfitosh pension, duhet kesh minimumi 15 vite. Pun, ose kontribut vullnetar. Dhe sa më shumë të kesh pastaj? Akoma vazhdoj pun, jam pun. A po më dëgjon zonja, apo jo?
Minimumi duhen 15 vite punë. Dhe sa më shumë të kesh pastaj, aq më mirë është për secilin prej jush. Më kuptove? Nuk kuptova prap. Po cilën pjesë nuk kuptove? Pjesën e viteve të punës. 15 minimumi. 15, po 15 duhet ato si janë nga lëri i poshtë, unë jam sipërfaqe. O zonj. Zonj. Po, të kuptoj. Ju s'mu kupton se vetëm zonj, thash, po, tani po flisni seriozisht, apo e keni marrë për tutallur? Jo, për zotin, jo. Po, qa jo, për zotin, u them duhem 15 vite punë minimumit, i thua duhem për këta në galeri, unë jam në sipërfaqe. Po, qërën si ka pastaj? Që të përfitosh pension, pleqërie, në moshën e caktuar, ligjore, 65 për burrat, 61 vjeç e 6 muaj, apo e 8 aktualisht për gratë, duhet kesh jo më pak se sa 15 vite, dhe sa më shumë të kesh pasaj, 20 vite, aqë më mirë për ju. Sepse nëse ke 14, 13, 12, 11, 10, nuk përfiton pension pleqërie. Duhet minimumi 15 e sipër. Prapë se kuptove? Jo, kuptove. Ok, faleminderit. 8:42, jemi 8 minutat e fundit programit. Shkojmë me tjetër. Alo, përshëndetje. Lodi, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Si jeni? Mirë. Faleminderit. Po na që mëndon këta u borë, jo. Cilët? Ta të këti të gjatë. Nuk të kuptoj. Inderuar, të lutem, i dashur, unë jam gazetar, ë? Po, mirë. Të lutem, jo, unë respektoj çdo punë të çdo kolegu që bën, kështu që nëse keni diçka me Ora News-in, ma thoni mua, nëse keni diçka me një televizion tjetër, ja u thoni atyre. Besoj që më mirë kuptonu këtë pjesë. Desha t'ju thoshja... Njerëzit nuk janë budallënj, ë? Na bëni dhe ju një sondazh, se na çmendën këto sondazhe dhe majta. Nuk më duhet fare. Unë nesër jam as të djathtë as të majtë, dashur, kështu që. Faleminderit shumë për telefonatën. Nëse keni diçka, ndonjë kritikë që nuk mungojmë patjetër se media nuk është perfekte në Shqipëri, është e udhës që të merrni atë media për cilën ju keni kritikë. Së është njësoj si të them unë të marr një komshiun tënd dhe t'i them diçka për juve. Çi duhet aty pastaj? Kështu që më mirë adresoni atje te burimi, shqetësimin apo problemin, sesa në media të tjera. Telefonata, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Urdhëro. Jam një zonjë këtu nga Lushnje. Kam marrë para ca kohësh në telefon, jam lidhur me Klodin. Po. Kemi marrë një banesë në një pallat këtu në Lushnje, që në vitin 2006, kemi marrë vetëm atë kontratën e marrëveshjes, po jo kontratën e shitblerjes. Po si e ke... Dhe, po bën 16 vjetë, që është 2023, tani, nga 2006 vjetë. Po pse morët ashtu zonjë në fillim? Këtu, na e dha ai pronari i palatit, po? Dhe ne e kërkojmë këtë dokument, a i ka lëshuar vetëm një deklaratë me shkrim dhe ka firmosu që i keni shpyrë gjitha detyrimet. Po? Ne dhe... duham... Çfarë doli ju tani? Duam hipotekën. Po shkoni aplikoni kadastër. Kemi aplikuar. Çfarë ju thotë? Kadastër. Ka qenë një drejtor tjetër tani. Çfarë sika? Po s'ka lidhje drejtori. Drejtor tjetër. Nuk ka lidhje drejtori me atë. Çfarë ju thon kadastër? Po, ai pronari do bë mirë, po ne jemi dy plek pensionist ka 50 vjeç. Zonj, cili është problemi që nuk bëhet certifikata e pronësisë? Nuk vjen pronari të firmosë atje te noteri për të marrë hipotekën. Hidheni në gjyq, zonj. Pronari. Hidhemi në gjyq, me atë pension që marrim ne duhet të rrim një vit pa bukë. Jo, s'është ashtu. Paguajmë gjyqin. Nuk ka rrugë tjetër, zonj. Nëse ai nuk vjen, do ta detyroj gjykata për të ardhur pastaj, kupton se as nëse detyrojmë dot, kupton? Gjithsesi, do të presim telefonat tjetër, jemi në 4 minutat e mbetura, diçka më pak, në 04-2344-720. E 069-670-24. Alo, përshëndetje. Klodi. Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëro. Kam 17 vjetë punë në Kurullë, edhe nuk mi kanë hedhur librizë. Po, kure e vure rej që si kanë hedhur? Po, ka
kam librezën, e gjeta librezën ati të hedhur ati ke zyrat e kurudhës. Është problema i ndërruar, por gjithsesi bëj një kërkesë të sigurime shoqërore nëse janë si vitën bordero të kohës. Po si vitën nuk duhet të ketë, nuk duhet të ketë sigurime shoqërore. Prandaj po themra. Duan para ato dhe, na okay. Do presësh kur dalësh në pension pastaj. Se ndoshta deri kur të mbushësh moshën ka ndryshuar diçka dhe meren për bazë vetëm regjistrat dhe bordërot e kohës, edhe pse ato duhet jenë të bashkëshoqëruara me njëra tjetër, pra edhe libreza edhe vitet që janë shënuar në regjistra. Telefonata, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni. Jam një pensionist nga Lezhë. Po. Kam dalë në pension që në 2012. Jam operu, kam bo 3 bypasse. Po. Dhe përpasoj vitet e 4 vjetë që kam marrë kempin, më janë heshtë nga mosha e pensionit. Unë kam kontribuat 36 vjetë e 6 muaj. Më dëgjoj pak. Sigurisht, e kuptova, më dëgjoj pak. Tani, përveç periudhës së kempit, pa. Sa vite punë ke? 36 vjetë e 6 muaj. Atëherë, nga kempi ty të llogaritet vetëm një vit i dashur. Po mos më kanë dhënë asnjë, okay, do të kem kontribuar më shumë pse unë tash nuk marr as për këtë energji elektrike. Më dëgjoj, dashur, dëgjoj. Mos më nxito, të lutem, që të sqaroj. Nëse ke marrë për sqaruar, më prit të sqaroj. Atëherë, nëse dikush ka 30 vite punë, po themi, ëh? Po. Dhe 20 vite invaliditet ose 10 vite invaliditet. Po. Nga invaliditeti do llogariten aq vite sa plusohet 37 vite 6 muaj. Në rastin tuaj, më dëgjoj se s'kam mbaruar, pak respekt, të lutem i dashur. Në rastin tuaj, nëse ke 36 vite, 6 muaj punë, po. Nga invaliditeti llogaritet vetëm një vit, që të plotësohet periudha e tavanit që është vendosur për sigurime shoqërore. Pjesa tjetër nuk të llogaritet. Po. Mos mash të llogarit asnjë. Gabim është se do të llogaritur, megjithatë edhe po të llogaritet nuk është se do kesh ndonjë diferencë, do kesh ndonjë diferencë me 100 darka po të llogaritet ai vit, kështu që s'të bën punë. Përpasoj mos marr as për këtë energjisë elektrike. Jo përpasoj, jo. Je gabim këtu. Po je gabim i dashur, nuk është pasojë e kësaj që nuk merr energji elektrike. Është pasojë se s'ke aplikuar të sigurime shoqërore. Se për të përfituar kompensim të energjisë elektrike nuk përfitohet automatikisht. Kompensimi. A, nuk e përfiton. Jo, nuk e përfiton. Nëse jeton me çunë nuk përfiton, i dashur. Se jemi të dy pleshë. E di. Po duhet të ndash nga certifikata që të përfitosh, i dashur. Me tre bypass. E kuptova. E kuptova. Diabet. E kuptova. Me epilepsi, me të gjitha. Për të cilën ti paguash, pa tjetër. Faleminderit shumë. Do shkojmë me telefonatën e fundit nëse kemi në linjë. Alo, përshëndetje. Alo? Presim pak sekonda. Alo, urdhroni. Alo? Do flisni apo jo? Okej. Okay. Fali, ishte gjithçka për emisionin e sotëm. Faleminderit gjithëve që u bët pjesë. Kalojmë fundjavë super bukur bashkë. Rita komisërisht ditën e hënë. Ciao.